E si jam mirë. Jo COVID-19, po COVID-20 më ka ra. S'ka me mujt me shku sot në test. Që me shku në shkollë? 150 денара е баклавата. Си повлекуе кафе, мора и кафе и тоа е 60 денара. Мене 250 денара ми е добро утро, бе. Мора пари да правим. А да пишуваме домашни задачи со ChatGPT, ќе наплаќаме 1500 денари по задача. 5 на ден, пута 1500, 3500. Како е 3500? Шо се кратиш уште на старт ти, бе? 4400. Право си. Бизнис AI. Вие пишувате домашна за пари? Пишуваме, да, бе. Еве, ова математика ич не ми оди. И мене географија. Јучка побанихто, ово не е пазар. Домашни за пари? Не, ние само им помагаме. На академици. Nuk është çështja që po i ikni detyra. Është çështja që po ja hup një mundësi tjerëve me pa që munden me bo vet. Mësoni me men, jo me xhepa. A ka shansa kjo testi i Covidit pa hiri kështu me dal negativ? Ti, qysh ju ik detyrave, nisër i ik punëve. E juve, marrë duhet me ajar, Çka ka të keqe këtu? Është kundër ligjit. Kundër ligjit. Tash e shënjë. Qatë, qysh muj mi raportu, dënu, njerëz të cilët bojnë detyra me pare. Në Maqedoni për momentin nuk ka ndonjë institucion që i ndëshkon personat që shkruajnë seminare përpara. Këtë çështje unë kom e zgjidh. Проблем. Е, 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 чекај. И отиде бизнисот, бе. Паметни сме ја и ти, ќе смислиме некоја друга идеја.